Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një uftimet më të reja. Falimin derit! Zdini gjethet e kësaj lule që gjdo shqiptare ka në shtëpi dhe pastroni më shkrit tuaja rënjësishët. Më laga është bime cila në mjekësim populore përdoret nga lashtësia kryesisht të rritet deri në 80 cm në lartësi dhe ka fletët në form të rumbullakët, të zemrës apo të veshkave. Kol, bronkit, dhimbe të fytit, por edhe stomakut, i shëron më laga. Nëse keni lëkur te për të thatë për shkak të tëftotit, sërish më laga mund t'i lehtësoj shenjat, sepse prej saj përftohet një pije me një mjë virtyte. Ata të cilët preferojnë që të pinë, qajra bimor me sigurit do të kenë hasur shpesh, më lagën, si një nga përbërstit më të sukseshëm, kundër shenjave të bronkitit dhe të tëftorit, në pjenë në nëzetë. Kjo lule në duke e parë ndësishme, kur krahasohet me shafranin e indis dhe gjengjefilin ka të njëjtin super rol. Përfitimet kryesore nga më laga, Më laga ka efekt anti-inflamator që të suese, zbutëse, ekspektorante, në sajtë të substancave të tjera, galaktoz, kalcium, kalium, vitamina A, B1, C, taninet. Kjo lullë është e njërë kryesisht për trajtimin e së mundjeve të rrugëve të frymarjes, kolon, sekrecionet, skuqet e bajameve dhe të liron hundët dhe hapë bronket. Në përgjistia jo është e dobishme për të gjitha membranët e mukozës edhe ato të sistemi të tretjes, goj, ezofag, stomak, zorë, përveç fytit dhe zgavrës të gojës. Qaj me më lagë është një laq i sukses shumë kundër gastritit, ezofagut dhe vështirësis në procesin e tretjes. Qajnë e më lagës e gjimë shpesh të pranishëm në qajnë e mbrëmjes. Mes fuqive të më lagës nuk mund të mëhojnë vetiqe të suese dhe relaksuese, sidomos edhe të infekcionet urinare të femrat të cilat janë shumë të bezdisura. Kura naturale për pastrimin e mushkrive. Asma është një sëmundje traktit respiratorë, që vështirëson frymë marin dhe shkakton blokim në gjoks, rahje të shpesht të zemre, sun asmatike, gullë dhe pa mundësi për të folur. Kjo së mundi shkaktohet nga disa faktor të tjilës i alergjit dhe lojet të ndryshme ushqimi. Pluri i shtëpis, qimet e kafshëve, poleni dhe arsyja kryesore, trashgimia është ajo që jep hapsirë, Sëmundje sa azmës të zhvillohet. Azmën gjithashtu e shkaktojnë poleni, për fatëm mirë natyra na jep të gjitha elementet e nevojshëm për të trajtuar këtë sëmundje. Nëse dëshironi të dini se si përgatitet kjo kur, atëherë ndishni këtë vitjo. Qaj i gjingëri Gjingëri është një alati math për të luftuar problemet e frymëmarjes, sepse ka veti të fuqishme anti-inflamatore. Përveç kësaj, gjinjeri është një bronko-dilator natural që ndimonë në përmjërstimin e frymëmarjes. Përbërësit janë, gjinjer, uj dhe mjaltë, përgatitja. Për të përgatitur këtë qaj, lani dhe pristin një copë gjinjeri në copat të vogla, pastaj i hidhni në një enë me uj të valuar për 5 minuta, largoni nga ena të copsat e gjingërit. E konsumoni këtë qaj që mëngjes për të kontroluar sulme të azmës. Mund të mbëlsoni me mjalt në qoftë të se ju duke te për e hidur. Qaj sherebele Sherebele është një bimë me arom esenciale, e cila gjithashtu përmban veti efektive, anti-inflamatore. Nëse nuk dëshironi të pini qaj në saj, mjafton të bëni avoj me të, për të hapur rrugët e frymë marjes. Sherebella, ashtu si dhe gjinjëri, është një bimë e cila ndimon në kurimin e azmës dhe pastron më shkrit. Për bërësi që do t'ju duhen janë, sherebel dhe ujë. Përgatitja, zjeni gjethet e sherebellës në një tengjere me ujë. Pas 5 minutash, hiqe një tengjerën nga zjarri. Thit një avët e saj dhe siguroni që të merë një frymë më shpejt. Pini qaj në përftuar nga gjedet e shere belës. Gjithashtu nëse dëshironi, mund të hit një mjaltë për të ambëlsuar. Rozmarina Rozmarina ndimon në përmjërsimin e frymë marjes, kurimin e asmës, stinozditin, dhe pastron më shkrit fal vetive që zotëron. Për bërësit janë gjete rozmarine, vaj kokosi ose vaj uliri. Për këtitja, hidhni në një enë me vaj uliri ose vaj kokosi disa gjete rozmarin. Elinit e, e në gjere në ngrohje të ullët dhe pasti të jenë integruar të dy përbërsit e hishni nga nëzëhtësia, largoni gjete e rozmarinës nga ena dhe e lini vajnë të ftohet. Fërkoni dhe masajoni zonën e qafës dhe gjokstit për të pastruar rrugët të frymë marjes. Pia magjike me përbërës që pastron më shkrit nga duhani. Të gjithë janë të njohur me rreziqet që vijnë nga pirja e duhanit. Dhe sërish vazhdojnë të tymosin duke pretenduar se ajo cigare i qetëson nëse pre vitesh me radh jeni duham pyrës. Dëmi që i keni bërë rrugëve respiratore është shumë i math, por jo i pak thyëshëm. Ka cili kam buluar cipën e mushkrive mund të shkaktoj dhimbje gjoksi, kol, bronkit dhe diri të këtë liza kancerogene. Pas të keni hequr dorë nga cigaria, Apo ta keni raluar këtë të fundit, ju duhet të përshpejtoni procesin e pastrimit të mushkrive duke pyrë pjenë magjike që do të gjeni në vazhdim të kësaj video. Ginger, Kjo rënj ka aftëstin për të eliminuar mukozën shtes në mushkri. Gjingeri ka qënë mjafti njohur për fuqit e ti të veçanta shëruese dhe mund të eliminoj toksinat që mund të gjenden në traktin tuaj të frymëmarrjes. Qepa mund të lehtësoj simptomat e problemeve të ndryshme të frymëmarrjes dhe madje mund të, të ndimoj në luftimin e kancerit. Shafrani i Indis konsiderohet si një nga erzat më të fuqishme. Shafrani i Indis përmban acide indyrore omega-3 vitamina dhe minerale. Mund të luftoj bakteret, viruset dhe qelizat kancerogene. Për këtë recet do t'ju duhet 1 kg qep, një rënjë vogël gingeri, 1 litër uj dhe 400 g mjalt. Në 1 litër uj shtoni mjaltin dhe vendosë të një atë në zjarë. Kur uj të filloj, të valoj, shtoni qepën, dhe rënjën e gjingerit. Qepa dhe gjingerit duhet të jenë të prerë. Shton një shafranin e indis, kur përzirja të filoj dhe të vloj sërish. Ullin një zjarin dhe lërin një përzirjen, diri sa ajo të përgjusmohet. Hiqenin nga zjarin dhe pas ti të jetëftohur, hidheni në një kavanoz. Kjo pje duhet të ruajtur në frigorifer dhe duhet konsumuar nga një luk në mëngjes esëll dhe në dark për parës të të hani. Mirë po parës të të provoni këto receta të mjekësis alternative, ne ju sugjerojmë të këshilohen më parë me mjekun tuaj, në mënur që të merë një trajtimin e duhur dhe sigurisht të ndishtni me përpikëmëri këto këshila, pas të i këtë kura nuk premtojnë mrekulli për shëndetin tuaj. Nëse do një të dëgjon një video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko, subscribe, juftojmë gjithashtu, të bë një like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falemi nderit që e patë video në tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falemi nderit.